Valla ball gjys njeri është e punjami. Amës na që ka për thëmë, amës janë që që më bërë. Shëllë e për thëmë. Ka për thirë. Danotën për këqyri mësë të shpia. Shë për thinoj mërë. Këllë vetë në. Të vetë danotën për këqyri është bajlerë lë shutë. E të shkoj më plomë e se në unë kam anau qi. Për të cingë rënë, mirë është. Allë, ka je, ku je, danat. Po çfarë dosh me mëre, që tash vina se së për pëllë telefon, se për ma përgjën telefonin. Hejt post, rrim, lësho për lirën, për thëm. Tu e nëllë një qipësha, s'pas ka shtypje. Ska po zuhe, ka do të ma shpejt nëllë një ka ishte dhënë t'i lojnë. Me nëllë shpeshte, nëllë. Hajde lojnë bë një amendu se dhe më nash. Shtyje pak. Kretë ujtë. Valla bëll ma gari ma vjebe, vlasë kam për... Tja, pe për të ngrejnë për guhe, s'ki qare. Lugë e bonë nësët atë. Po nërmal që e bëjt lugë. Nëllë një qipësha... E lypa në kongën. Cëllën kongë? Ti e pe që ja shkruva në letër. Qka shkruve vetë në letër? Shkaj u kry dorës më. Shëma që t'minde në unë një qifra që thojem të e lypen. Qka hije bre? Benjamin, i bre të bone. Qështë po kallë të bre marë? E të qenë bobës, ta përshqira. Po në unë një qifra të beqës jena. Që ta përshqira e në që i përdur boba ma sërruje. Po të ke di që jenë beqës. Van që me shku me mor palo ma të lakta në kuzhin. Hajde për dorësë me ka morë vesh. Pa pa përshqira që janë unë përshqira se lohen. Pa beqa kur djen. Edhe le mu të fulli i pari. Mëse bëmë të qyshe ki zanate. Edhe funi funit bobe kjena. O kryze kre qysh thushte. Në regull krye ti kitë pun. Që qyshe nervëz edhe aj. No, no, no i që. Valla gjithë dhe ma që një konë në dënat. Kretë gjyshit i ke go. Gjithë e djallë të konë edhe shkullë një ka dorsht. Që edhe në Benjamini kërë kaldik e beqa për të. Pasha zotë t'a peke një kup qaj një dhe. E di që boba të orë? Asë në gjumoha? E në gjumoha së rëndë të nditën lojdo ështën. Si u qunë ca basët, me e herë... Qka me e herë? Fadilin telefon e ka thirë. Fije për pej ka kalzu mu të cihonën që keni bo promë. E ta sheshme se japë një sytë vlasnit e mi. Përmenën që gjinja s'morën vesh. Me emna i ka se krejtë. Filoni ka ro filoni. Jo, nësi këm ra kërë këna. Jo, krejtë të dike shumira i kish po krejta të nxorjen. Edhe dhe s'folje sen që m'vim porët për semestë. Hehe, Benjamina për men. Edhe jo kish po aj krejtë që shi kini shti muzikon të atë njerë. Kosh mëre? Që shi kini maltretua të kini log me so që t'vishnje si kini shpolo gjinët. Ku i merrni porët me pagu domen tash, bila i kamermoni krejt hajt definition ju kishin qizuve. Hajt se folen me kamermonin. O bëdoll, për t'ja jetë ngu mu qka jam të full. Kjo Fadil Muti ja ka lom divit dhe beqës. Ollo jam, në kamerëntia fol me kamerman t'ja jë. Muti madhër që beqa e ka po njërin live. Qysh bre, si e erë morra të sa gruja, sa fulja që a kishit boja të... Pipake, janë njësi me gjume shisha. E rëke për njaminit. Bëll ma tim shile gujnë. Sekret, daj zdao t'i ke go. Qat full, rren. Ma mirë me në ti najsen qysh mja mu shmenje mbeqës. Nashta, tasht djelju ko dhej, nashta ko pak rahmet, po problemi është që së hera e por. Ku jeni shku, hën e dën, më të keni bo. Gjithë me dajak të në unë një kojshë. Dikur na me juve kështë. O vlovë jem, taksiratim shefte, qka me botash? Sa në që ndodhen një këtu. A qka breti për vete, po faj ko baba beqës që ka qinonën me vakt. E tani nuk ishor puna hesh deri këtu. Tek e fundit, vetë që ka lasdru, vetë letë mirët me juve. O, bab, a mujte? Qysh je babës dhe nata je mirë? Mirë jem. Për hajrë, që i kështë registru masterin. Hajde. Ishollë a bab jashe hajrin. Ishollë a ton, bab. Ku je këta mutat? Ku je një zginat e babushet jë? Në unë njëm qifësha. Dënat, që t'ja babës një qaj që atje, trom. Trom e ta qitë baba. Se s'ka përbak se qita që kam një vartë takimi, vesh t'asht vi pak. Që me njerë, babë? Mirë na vesh me këta të trimat. Ku ka ke hongër, babë? Po, babë këm hongër, para një gjysërë, me Fadilin, edhe ma dha një farë DVD që shpithoj këta tri, për nuk bota shumë vak me këqyrë veç një një minut, veç bëll posh aty. Mashallah, mashallah, që ka s'ku nga bord? Ku? Nga lish pak zekri? Jo, a kini prej bab pës tërma, që atre që kini bëksh dhe mre. Ty be për një që është kiri jam. S'pe një asën e bab? Nga lish pak bën një amin? Baba t'i bitë e sinjera ten veç të. Më zarrë dhe bilionu, bab. Ani, bab.
Zekre, është ka i dënote i naltë. A një përba mirë që i një rej për makinisë bërë të tyret. Valoj, bërë shkur t'i kena rej. Po pëse bash në skonë në tem, a s'pat ku mi qita? Po s'kishun ku mi qita, në unë mi përmledha ta. Në unë një qifra, a? Kush ka i dënote? Dënat! Ku je? O, bab, qenë kuzhinë që ko? Se kesh të ta qifrojnë. O, po qaj qaj, se po ma më lip ljumëfi. O, falim nërës, bab. Limon si qita, bab. A, për njës. Nga të qapi e thamë sat juve. Dënat. Ti e bikë që është sat i këtyjnë dëve. Qka të ki problem me qka të rebabushin. E puna e këtune dë magorve ka me konë sët mu ma glanzira o të kjerën. Dënati ja u sigurën me bilon, me pëqovra, me bizbit e vi. Qka ka nevoj? Pëm do këtë s'ko nevoj me diskutu rrëthsoj që është një mo. A jem i kjort edhe njerë për ju ves. Veç për ju lës edhe njerë t'i zekrije ma i modhi. Mës ma alqeni radin aty se po ma argjeni akumulatorin, baterin. T'i dalem harrova më t'vet kalzëm qyshu pranuve në mastera. Ka apote najt njaf shëma, se s'ke fullisht me babushit të sët. Jo bab, me merit jem pranu. Nga një dy magort, mërë një mëse pak pej vlovit vëgël. A pishe? Njeri për kry shkull, ju dy veç mas beleve, mas skoll, hajrë për këtë një fësane. Dhe i kur mo me juve kështë. Kalzoj e pak dënat, jep jep cim. O bab, atë që i kjerën auto lorje. Ju. Po ma mi bet alojnë atje. Me 3 euro bab, duan s'ka bërë. Atë për kalzoj mua 3 euro, 4 euro. Me 3 euro e ble një pulle ho. I kini të në kushtet këtë, shlofi për, bilonën për, për qovrat, të kini. Ski nevoj në zekrija më kiem jetu atë. Dy djelë për, që në është për, që ka këni ju që se loni? Ta dole bab, një moment, dhe diska ta është ta më të thonë. Veç pak, për fulion e njerë. Qëre, unë i kam një erë gjysë, zekrija një erë gjysë edhe qëjmë kjerën e lojna. Qikas? Në në mërës për 3 erë ja që s'ke rrët për të zinë. Ajni nërmalje. Ka laj për bërë një mja dho 3 erë holdë këtë. Kam në shlofin, kam në drangulijat, rëk një punës. Pasha zuti se kryu rrakot krejt pje pjes nje. Vesht pe marrën e mo. Allo, ilme! Ej, dhe është ama thot që shtuje takimin pe e vërës pes. Oj, oj, telefoni djollit të, në shpise. Të. Vesht do është ama thot shtuje prak pe i pes vëse nuk përmoj se diqka kom pun këtu me djel. E, ta di për falim nërë, shëm e, ilme! Hadimi pak ma vanë, kam gjoni që të. Dhe na gjoni jam. Dhe, bab. Sa sa hoti se mës më vanë nëna për takim. A për dhe zëm ka i cikore që të. Mërë, dhe zë. Jo, në bab se pi. Ani, bo pa për dhe zë njohë. Ani, bab, dhe zë të dhe zë shlirë me sanin për ata. Vëlla bre, bab, shëm kam bo nervës se të ta vlazni jemi. Besë dhej sa e orë t'i one ju këmë bërtit, rash një gjysë sa hoti. Po, që është? Ti i këmë bërtit, po? Po, po, one, bab. E mërë, bab, që së m'gajtën heq asë njoni, pës t'im ke gohë. Vëllë, one, po, bab. Kej, dajvi ka gohë këta dy. Ani, mo, kë... Që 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 t'ko boba ty? Po. E graj shkullës ti? Po, bab. Krye masterin, po, pas të papore kër. Zaj përket... Për këta dy magort, më nërë me thonë se ka magori për ta hec. Më faq që për shprina kështë për... Sa ke për... Se misë se du më qarrothën e ty për... Për master. Ka dhe i bobës sa kushtej këse misëtri? 450 euro, bëb. A Benjamin, na unë një pas mi kajtë, ketë spira për shiqa, ka kam rapa. Ku që pas mi bëna? Tek që ta shpeshe. Shu i zekri se nëm për mshijet për qëti pipsi, i loqë që ka ka. I shola shka krej që shtë, se mirë është punë. Bema dhe mu kur të krysh se bilon ma shaj s'pjallin. Na unë një qifshas për di që me fshi për para të Benjamin. Pa, i qka të më ishte zekri, ta shmungin s'mungin që a me bëta. Valoj, do të sëzdurohet hirë që e edhe i thash 100 herë për qojnat Bade në auto lorje për lojna nuk merë ke vesh. O, Badeova, kry që bade, s'ki Badeova, s'ki që a i thumë o këti njeri. E be, kry kur si merë vesh. Du me dol me qira, Benjamin.
Jo burë, si të gjoj një vend pune, du mja të qinjonës rrimo me të. Kisha preferu edhe ty me ordën. E kështë mo një gasën njërë, ke vëgële, vëgële, ju atja është. Au, lëdhët, bre! Au, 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 glanë, se fa të bo. Ku, Samir? A, danata, pa të këtë që e kalonë njërë. Qërëmëre për çka deshin me hargju të rje, o? Qështu në autolore kërës ta këshin lo? YouTube e kërë. Bravo, ju kuft. E ku me të mna? Hajde, hajde ko tash, ju e keni ranin më lo. Hajde ko. Hes dhe kotin. Kotin e tesha, va? I, a bon e hërë. Hajde se s'kom va, këtë gjysure, këm ledhje. Vesh në. Vesh një patulla. Të desh në dhe... Të dole, babë, se këna shumë në shi e morre. Morre? Me konjët morrës, nuk ishi shku më qalamit atje. Hajde tash desh në shmejt. Hajde ma shmejt mak. Se krema, pas ke mora 5 gjirën, ha? Norë se s'ko gojle, t'pjolli e mje. A për nërthne, qke pjo ka një sapën bap, le të fërkuhen. Qe zekre, qe dhe ty Benjamin? Hajtë se kum lidhë shlofin me bejler, nuk nërthne. Mamu, ti e dhe kisht të hështë. Mamu, mamu, mamu. A për njërë të jeshtë? A, mirë të da. Mirë të të njërë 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 të të njërë